do t'i takoj edhe përfaqësuesit e odës së hotelerisë, me të cilët do të bisedojë rreth lejimit për mbajtjen e dasmave si dhe masat që do duhet t'i respektojnë. Pra për këtë takim do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Lindritin, i cili do të bisedojë me Afrim Uçiqin si dhe Hysen Sogojevën. Lindrit, përshëndetje. Po përshkojmë, Lindrit. Përshëndetje edhe shikues të studios sa. Por na? Thash po përshkojmë, Lindrit. Po, tash po shkoj. Pranë meje është drejtori i OTS së hotelerisë dhe turizmit, zotri Hysen Sogojeva, si dhe drejtori për përfaqësimin e stratës, zotri Afrim Uçiqi. Zotri Uçiqi, cilat janë pritshmëritë juaja në këtë takim? Përshëndetje për ju e për Adelinën, gjithë teleshikuzve të ATV-s, një përmesim për ty, është kryetari i Odës Hotelierë Turistike të Kosovës, profesor doktor Hysen Sogojeva dhe unë Afrim Uçiqi, drejtori i departamentit të stratës pranë Odës. Tash për një 20 minuta do të kemi takimin zyrtar me ministrin. Prishmëri tona janë jashtëzakonisht pozitive, po me gjitha të du të presim vendimin përfundimtar të qeveris, e cila do t'i miraton kërkesa tona dhe cilat kanë qenë të drejta gjatë gjithë vitit, sepse si që kemi thonë gjithmonë, kemi qenë sektorin më i dëmtuar, sektorin ndaj të cilët është përdorë gjithmonë standardi dyfish, kështu që ma në fund po vinë edhe ditë mirë edhe për neve, po me gjithë atë do presim takimin zyrtarë dhe të shofim se me në cilin manual do të vendosit që ne të fillojmë punën tonë, sepse e dim që shumë grubeqarë, shumë qytetarë presin që eventet e tyre të shajta familjare ti organizohen në njërën matë mirë të mundshme, nuk do tjetë si viteve të kalumë ato e thëmë me përgjësit plot, nuk do të ketë më organizime që shkanë qenë për para, para pandemisë, sepse duhet të jemi të vëdeshme që virusi është ende prezent, duhet të arrujmë shëndetin e njerëzve, po me gjitha të, përshka këtë rujtjes së ekonomisë së vendit edhe futjes në qarkullim, dhe më thonë, edhe në qarkullim, po mërej në bugjet shtetënor, edhe sektori që ne përfaqësojmë që ketë ditë mira, ditë, sepse, mi thonë, drejtën ne duhet bazohemi, edhe qeverisi kemi thonë që duhet bazohen edhe në shtetet shqinje, sepse Serbia veç ka fillu, Macedonia po, Malizi po, Kroacia po, kështë që ne nuk mujmë me do nësë matë mesmi, tasë ma budalt, po duhet të jemi atë ku jënë gjithë. Po cilat janë kërkesat e juaja? Kërkesat tona kanë qenë decidive të lejohet puna jonë me një manual që e qetë ministria. Jo të mbyllën të tjere dhe ne të fillojmë, po të punojmë si shpunojnë edhe gjithë të tjere. Sa me ndoni që ka me po sukses, pasi që veç asociacioni komunal? Nuk kërkojmë asë sukses, asë më sukses, sepse nuk është kjo për najla vdatë madhe, sepse është përdojë standardi dhe fyrst, kemi qenë të diskriminuar, nuk do të të që tash ne do të thurim vargje lavdije për ata që kanë bo këtë punë, sepse në fundfunit i obligon edhe ligji, i obligon edhe profesione, për mëne edhe pozita që e kanë, për pozita ndryshme shtetnore, po me gjitha të është punë e mirë, sepse këtu është një zingjiri madhë i cili e përfaqëson ekonominë e Kosovës, pas taj kërkesa tona si odë po flasë, janë të drejta, sepse nuk jemi shoshat, nuk jemi grupacion, nuk jemi iniciativ, jemi odë shumë respektume me 13 departamente që faktikisht jemi një lojtë qeveri në veti edhe jemi shumë serios, sepse kemi edhe në krye një profesor të nderum, i cili nuk ka ardhë rastësisht që tjetë veç haqë si kukull, po me gjitha të i përfaqëson dinsisht gjitha kërkeset e shumë biznisef që ne i përfaqësojmë, sepse ne nuk shkojmë në takime asë njerë të bisedojmë edhe të flasim për kërkesa individuale. Për thomë me përgjësit plot, se për këtë meje personalisht, edhe 5 vjetë më stilirojnë, nuk e kam problem se e kam një bëgjet për me jetu normal si zdo qytetari Kosovës. Po në këtë rast, Oda, gjësisht kërëtari, edhe ne gjithë të tjërët i përfaqësojmë një numër jashtë zakonisht të madhë të bizniseve. Imaginonin gjithë teritorin i ki 400 sala dasmave, që gjenerojnë ka 250 mirën vjetë, jo 1 miliard, është një bëgjet i shtetit. Kështë që këto e në ato kërkesat paka shumë, po të presim orën 7-10 e pasaj flasim. Për kur janë kërkesat që të hapit, sa më shpejt, apo e kene një datë të saktuar? Ne nuk kemi qitë datë, datën dhe të qetë shteti, ne dhe të respektojmë atë datën, shpesoj që shumë shpejt, dhe më thonë, më stjap datë, po sot ka qenë një propozimi kryetarëve të komunave të Kosovës që data 15 qeshorë tjeta e data zyrtare, ne do të insistojmë që edhe pak më herët përshkak se duhet përgatitje për këtë mund duhet të bëhet manuale me cilin duhet të fillojnë të punojmë e tjera tjera. Atëre, përmende edhe dëmet. Zërti Sogojeva, sa janë dështa dëmet që janë shkaktuar gjatë kësaj kohë? Po, kë është biznisi i cili është maja takumi, do të të është një prej veprimtarive që dhe të kanë pësudon më të la, dhe patë këtësisht në një farë forme, është kë biznisi që nuk është ndimu
mu në kohën që është me ndibu, të të është ndibu ndështë edhe ato bizneset të cilat paka shumë e kanë gjithë vetën edhe në kohën pandemis, dërsa nuk është ndibu e kjo biznes të cili ka rastet që 550 dit nuk përnojnë edhe nuk kanë marë asë një shtesë ose dishka për i qëtetit. Po në këtu kërkesa që veç keni mi bo, a parashjet ndështë edhe kërkesa për rekompenzimin e dëmëve? Pa tjetër, na do të kërkojmë do të thëtë që ai 220 milion që është i para pomë është pak me kohë veç për këtë biznes, e më s'klasëm për gjitha bizneset. Do të kërkojmë që për 220 milion që ndatë një sasi e mjetëve të mjaftushme ose të konsiderushme për mujtë me i bile pak shumë me zbut atë papunësin që kanë pas. Tjetra është na do të kërkojmë që të vishëja që është për momentit prej 18-18 është sad, na prej sotit tashpi po apelojmë dhe tashit i thëmë që nuk ka marritje të vishës, dhe të taja do të qëkojnë ndështë edhe me 6 edhe 7, që që kanë qëtetet në Rajan, që që kanë Malizi, që kanë Shqipria, Macedonia. Nuk mujna na një shtetë i pasa dalër dhe të të prej probleme që kemi pasa dhe që i kemi në sët, me qenë me të vishën më të madhe në Rajan. So mendojnë që do të keni bashkëpunim me ministrin? Po, shiqar, në një farë forme, në njove në kalume kemi pas takimin, dhe në takim që jemi dhe akordu, dhe të që ne kemi shku dhe me kërkesat qarta, që në qovë se nuk mirët në farë iniciative për të minë, dhe protestojmë, dhe dalë me forma ndryshme, dhe të me realizu kërkesat tona, por në një farë forme kemi gjetë në pështetje, dhe është jemi deklaru, dhe të jemi marë, jemi dhe akordu, që deri me 26-in mështë këtë kur farë veprimi, edhe na e mbajmë fjanën, e kemi mbajmë fjanën, pra ndaj edhe sëtë kemë takim, nuk kemi dalë asë protesta, nuk kemi dashtë me thyrë regullat të cilat oda është një institucion serjas, kam fatin, unë si udhësi i kësaj, të kam rrëdhë vetit shumë njerëz qmur edhe njerëz të respektuar. Falemdej shumë së të rësëgujë. Falemdej edhe për juve. Atëherë, takimi i cili ishte planifikuar të mbahet në ora 4:30, është hyrë për në orën 5. Falemderit shumë për këtë lidhje, Adelina, që nuk kona pytje, e kaloj linje të kjo. Lindrit, falenderoj ty për këtë lidhje të drejt për drejt. Takohemi herë të tjera. Ishte Lindriti, me që rast morëm informacionet të tjera sa i përket takimit që do të mbahet sot.